Kadastra e Durrësit është transferuar në prezë të Tiranës, ndërsa është përballur vazhdimisht me problematika që kanë sjellë zëvendësimin e herpasershëm edhe të drejtuesve të këtij institucioni. Por shpërngulja e saj drejt Tiranës po penalizon çdo ditë qytetarët dursak. Për të marrë një dokument, qoftë edhe të thjesht, duhet të udhëtosh drejt rinasit ose të aplikosh në platformën e-Albania. Por nuk është kaq e thjeshtë për qytetarët të sigurojnë dokumentacionin që ju nevojitet duke përdorur telefonin. Së pari, duhet të kesh akses në internet, dhe së dyti, duhet të ndjekësh hapat e duhur që për shumicën e të interesuarve janë të panjohur. Në këto kushte, zgjidhja vetme është t'i drejtohesh avokatëve ose notarëve për të marrë shërbimin që të duhet kundrejt tarifave të përcaktuara. Qytetarët e pyetur pranojnë se transferimi i kadastrës së Durrësit në Rinas jo vetëm i ka krijuar vështirësi, por është ndryruar në kosto për ta. Shpërngulja e institucioneve në Tiranë dhe dokumentet që duhet i marrim nëpërmjet internetit krijojnë vështirësi? Sa duhet shkrim? Plot vështirësi kemi. Legjinë nuk i gjejmë dot njëra ato, s'marrim vesh, po ka probleme shumë. Ndërkohë shton edhe kostot, sepse duhet shkojmë te notari ose avokati. Administrata bërnotës, më shdo vend që vetë së paronë të nuk paronë të. Ja, kaq. Po, pa tjetë që kryojnë, ja mosha i në sekondat, për shumë, deri atje, largë. Me zi e marë rrugën e Tiranës, kur kam një problem për vete. Kryojnë. Po në telefon, mund t'i nxirin këto dokumenta, apo shë vështirë, është procedurë vështirë? Jo, mosha i në sekondat. Në telefon, është vështirë, është vështirë. Ka krijuar probleme. Po, po, patjetër. Ka shtuar edhe kostot apo jo? Patjetër, ti di më mirë. Kadastra e Durrësit ishte vendosur në pronën e saj pranë një qendre tregtare në lagjen nr. 4 të qytetit, ndërsa tashmë është shpërngulur në ambiente me qira në godinën që ndodhet në rrugën e Rinasit, në bazë të një vendimi të bordit drejtues të ASHK-s. Vetëm pak javë më parë, 215 dosje kanë rezultuar me shkelje sipas Ministrisë së Drejtësisë në këtë institucion. Ndërsa aktualisht, kadastra e Durrësit është në fazën e riorganizimit të brendshëm.